Shumë merë më ka ndodhur që të flej pa ngren bukë. Ka pasur edhe nejtë që kemi flejtu pa ngren? Tëra që kemi veshur deri më sot, nuk kemi bler asja. Përveç këpucëve që i bëjmë njërë në vit, ku na grisen, shkojmë po prap me ato, për shkak të kushteve. Ata gjithë ditë ndërrojnë rrobat, me këto një javëri. Shokët më thonë më shumë ashtu. Që pëse si ndërën robat apo s'ke. Jam Sonila Bego dhe jam 13 vjeç. Jam në klasë të 7-ën A dhe jam në shkollën Agimi Malik. Familja jonë përbën nga 5 pjestar, mami, babi, unë, motra dhe vëllai. Vetë motra dhe babi marin kemë dhe në muaj ne kemi 200 leka, të cilat nuk na dalin pasi jemi dhe 3 fëmijë në shkollë. Ushqimet i kemi i marim me listë. Dhe kur presim muaj tjetër që marim kem dhe t'i paguan, por jo të gjitha, pasi nuk në ngelen për vete. Pasi vdi gjyshe ka pasur momente që s'kemi pasur për të ngrënë për dark zakonisht, ka pasur edhe nejt që kemi fletu pa ngrënë. Nga njërë hanëm, mërënim, në Facebook e luenim me shëqerë dhe me vajtë që e hanë. Nga njërë në bëndë të babi pëngjirë për ditë lindje. Nuk është e fesonë në si gjithë fëmijët e tjerë. Për të më rëbukë dhe nuk më japin, duan lekët në dorë. Them në shpi duke qarë, nuk bëgjë zë. Shumë erë më ka ndodhur që të flej pa ngren bukë. I kene shkollë pa ngren, atë që të bëj, ato kushte kam. Çdo gjë që kemi e kemi nga gjyshi dazallarët. Nuk e mi patur mundësi. Kur grize si të rapet nga njerë, që është gjëja me thjesht për t'u blen, ne nuk është se i blen, thjesht i qepnim. Tëra që kemi veshur deri më sot, nuk kemi bler asja. Përveç këpucëve që i bëjmë njerë në vitë, ku na grisen, shkojmë po prap me ato, për shkak të kushteve. Këpucët që nuk bëjnë, të motrës i marun. Dhe motra merë këpucët të mamit. I bëjnë, pëse nuk kemi mundësi. Shkak se rrobet unë i mbaj pëfuese të njëtat palë një muaj, ndërko që fëmijët e tjerë shkojnë dhe i ndrojnë. Shkojnë blejnë, unë nuk i kam atë mundësi. Ata blejnë zdo gjë të mirë dhe unë jo. Ata gjithë ditë ndërrojnë rrobat, me këto një javëri. Shokët më thonë më shumë ashtu, që pëse si ndërrojnë rrobat apo s'ke. Dhe më vjen shumë keqë, kur më thonë ashtu. Shumë t'allinë. Kur më baron shkolla, bledhime kur ajo, të bëjmë pushime, po
mbledhi me ekura. Kur na shohim, shihemi se të përbuzim, so hapi lajmërim, ja kjo mbledh hek, kura ja kjo është kështu, edhe nuk është se ndjehemi mirë. Sa lek mund të merrni në për shembull? 2000-3000. Të vjetë? Bu, këto blem, nuk kemi të të bëjmë. Shpia ka shumë lagështi. Kam shumë ftohtë këtu. E zhvendi ftohtë. Do ja të kisha një shtëpi të rregull, jo të prishur dhe të ngrohtë. Kam parë operim sikur kam qenë fëmijë i vogël. Edhe më ka humbur dhe gjimë qatërë edhe për i mbejta kështë. Po, vetëm në përbuzë, kur... Në. Sa të vështire ka pasur? Sa të vështire ke pasur? Kam patur shumë të vështire këto kohë. Edhe djeta ishte edhe plaku që më ndimon të me ato që ishte gjallë. Ta është bërë për në 2 muaj, 3 muaj. Ta është ta vinë edhe akoma për të vështire, këto. Thëmi ja dhe në babi, babi, qatë bëj babi shkete. Nuk ja del dot, pa punë jam. Pa punë jam të nuk di gjë nga veshët. Marë ndoj bosh të kushe indë të bëra zërët. Me kalimin e kosë lexon buzët, por që për të dëgjuar e ka të vështirë dhe kur thirret në njërë për motrë në për vende, merë edhe vëllajnë me vete që ti thotë çfarë po i thotë tjetri, dhe më thënë është pak e vështirë që të merë edhe shme të tjerët. Babi nuk punon? Jo, nuk e merë njeri në punë pasi nuk dëgjon, e vetë mja punë që mund të bëjt, dhe më thënë është të ruaj në një bakë ti, po nuk e marri në punë për shkak se nuk dëgjon. Babi në shenë shumë herë. Të. O su lapë tis dë gjonë, e shajnë në tëra fjallët. Kur betë fjalla që më shajnë familjen, më rëzitë më shumë. E dua shumë familjen time. Jeton të mene, përshka këse ne nuk është se kishëm shpi, shpia ishte në emër të gjyshit dhe në emër të dazalarve. Pasi vëti gjyshit e ngele e dazalarve dhe dazalarët me ndonit ne dhuronit ne. Në dhuruan divan të dojgju përshka këse, po të vëti se gjyshit të kishe një vetë të rehatëm ku të rinte, para se të vëti se t'i gëzote. Ditë e fundit tjetës i kështë njëllur. Kur në ardhëshe lekët, gjyshi shkon të gjenë të bordë. Edhe se takone një mi herë në ditë, shkon të gjenë në poshë, kur nge leshë shimë keqë. Gjyshi nuk zhjodhi të martoj pasi gruaja e kështë e vdekur që kur gjyshi ishte 56 vjetë. E kështë e lëmë babin të vokëll, gjyshi nuk zhëllit të martoj, po të rritë me babin, përshka këse babin nuk dëgjonte. Kisha babin më shtetje, më dëmonte, i din të radhët, ta është bëbë një 2 muaj që edhe jam të si imbyllur, këptor. Kure përjetohë, vdekjen e bëbë i drehtë, e të isha i humë, si kur më mori me vete. Gjyshë me trupit, 24 orë se ndje e fa... Gjyshi, shpëtimtari të tërve me. Qardoj që të bënë, gjyshi ishte gjithmonë mbështetje për ne. Duke qënë se isha dhe fëmija i parë për të, kemi bërë shumë gjera, kam kujtime shumë të bukura me gjyshim.
që ku ka vdekur a ishte pjar shumë bosh. Dhe e kemi përjetuar shumë keq, sa që ishte e pa imaginushme që kishte vdekur dhe nuk e besonim dot. Kam kaluar të ratë të të mira me gjushin. Të më gjushin? Po, shumë më më ngonë. Do jeta për të voja shumë. Do jeta kisha këtu a vërta dhe. Si për mua ishte angel, sigur e kishte qarë e sotin për një qëtë të mirë këtu. Po, shumë në ndimante. Ndyshe më të shumë e herë në andër. Dhe unë dhe gjyshe kishe marrë dhe një me më të shumë të në... afërta me njëri tjetërin, dhe gjithë që më përkëdhelë të normal, kur më shtynin ose më busnin të tjetët, gjithë që për të bërë janë nuk është të ashtu, më mërtë me qëmëte në ndonjë një park, luanin pak dhe këtheshëm. Gjithë ka vdekur, dhe që kur ka vdekur, dhe në shkatëruar jetë a plotës jetë. Me datë 4, në shkurt, ndodhi kjo gjë kështu. Unë isha vetëm nga 7 zanë. E prisja me gjithë zemër e prisja. Edhe muaj të nëndë, shkova për të lindur, edhe mora në telefon në ambulancën. I rrdi këtu e ambulancë. Vajta nga ora 1, nga ora 2, drejt. Atje. Kishe shumë e dhimbje. Në këshamt, erë. O, tha, këshu, tha, në kjo nuk. Nuk rridot më, edhe të fusim bëtë operacion. Edhe, ose bre vetën, ashtu s'kisha frikë. Frikë kisha vetëm nga fëmija. Mami është, domethënë, është sëmurë, pasi kaloi një operacion pak të vështirë, dhe kur zakonisht kur prishet koha, e ka të pamundur të lëvizi. Edhe kur do të lëvizi, unë dhe motra i rrim brapa, që të mos rëzohet, apo domethënë, që mos lëndohet. Nëntë muaj që pritëm për vllajin, ka qenë një gëzim shumë i madh. Kemi bërë rrobat gati dhe ditën që vajti mami për të lindur, i kemi bërë dhe djepen gati. Edhe i kisha menduar që kur të vinte mami në shtëpi do ta mbaja vllajin në dorë. Emrin ja kishim gjetur. Mikel. Në atë moment isha duke nxjerr kafen, pasi kishte ardhur kushërdhiri dhe në atë moment më ka rënë kafja nga dora dhe afër filxhanet janë dira që kesh sa kam ikur nga dhoma tjetër dhe më kam qarë pa fund. Edhe kushëriri i babit po lafos në babi me atë, babi ishe shumë kej. Unë thash, mami ashtë mirë. O, do shpëtoni mami në vëllaj. Po, a i tha, vëllaj i vdiq. Dhe atë të thas, të isha duke për dhe qyrat. Nuk e gjithë si mu e rësyt. Si që kishe lapë, se këshu e theva. Si vdiq. Si ka mundësi, vëllaj ishe shumë mirë. Babi në ato qase u bë shumë keqë, dhe s'po ditë që të bënë dhe u marrosë. Babi ishe në spital, nuk e përjetoj mirë, e përjetoj shumë keqë. Barku i dhipte, dhe gjithë dhe i dhepë.
kishim çdo gjë gati. Dhe në momentin e fundit na u prit shpresat për vajtë. Kur e dëgjova që e tha kushëriri i babit, po bëj, po luaja, dhe ndalova se lojturi dhe po qaja direkt. Se kisha pritur në të muaj. Dhe ata doja e prisja, e kam pritur në të muaj. Dhe iku pasaj, doktorën barin me shpresa e shmirë, dhe pasaj iku. Që do e mbaja në krahë se kur nuk kam bajtur bebe në krahun. Na kishë e sjellë rroba. Like to the one. Në më mirë të kishë e ikur, mos e jeton të këtë botë të të mere, të së mundi të se... Apo të vdise nga dojnë së mundet qitë. Se ne nuk do kishim leke për së muret, që ta sëronim. Ngrihemi tani dhe do shkojmë diku bashkë me mua. Dhe pasaj do ta shikojmë vetë atje se çfarë do të shikojmë. E vogël është, nuk është shumë e madhe surpriza. Shumë e vogël është, po aq e vogël do ta pranojmë neve, saqë është e vogël. Mirë? Hajde. Hajde. Çka ti do ta shikosh atje surprizën se po të ta tregoj unë, nuk quhet surprizë, po thoj. Kuptove? Se ma bën me shenjë çfarë. Do ta shikosh atje surprizën. Hajde. Kjo ishte surpriza. Elbis Naci dhe emisioni shqiptar ju kanë bërë juve një ju kanë bërë një shtëpi. Ta gëzoni shtëpinë, urdhro. Çelësat e shtëpisë. Hapë shtëpinë dhe ta gëzoni. Thank you.
plot gëzimi dhe mua më bëhet shumë qefi që ti u knaqe dhe u gëzove bashkë me vllajën dhe me motrën, edhe me prindrit. Ta gëzoni dhe vetëm të kini suksese në jetë kudo që të shkoni. Faleminderit, mësues. Edhe ja u kanë kombinuar, po shkot që të bukur ja u kanë bërë, moj. Edhe u se kam këtë perde nga që të bukur. Më bët se vdata, shi. Sa bukur ja u kanë bërë, ja dhe aty që të bëni detyrat, shumë mirë ja u kanë bërë, shumë mirë, ti gëzoni, shumë bukur, shumë bukur. Shumë faleminderit që ne bët jetën më të lumtur. Faleminderit për të lumturi që na dhatë. E shikoni tani nuk ju mungon asnjë gjë. I keni të gjitha kushtet dhe do jetoni shumë mirë. Do kënaqeni me kushtet që ju kanë krijuar. Po si të duket surpriza, e vogla po e madhe? E madhe. E madhe, do me thënë unë gënjeva pak. Ha? E falenderoj shumë zotrin Elbis Naçin dhe emisioni Shqiptarët për Shqiptarët. Do me thënë këtë që bëjnë është një mrekulli për ata fëmi, do me thënë kudo në Shqipëri, kudo janë. Të thash lotët e fëmive apo të nënave që qajnë, është një mrekulli në qiellin e shtatë, kështu mund ta them unë. Dua t'ju them që mos hiqni dorë nga ajo mendimi që në botë ka dhe njerëz të mirë. Ka dhe njerëz që din të bëjnë gjëra të mira, din të gëzojnë, din të falin dashuri. Dhe nëse njeriu mundohet që të falë dashuri, do të thotë që është njerëzor. Shumë e bukur, shumë faleminderit Elvisi dhe Shqiptarët që kontribuan për neve. Se prisje, se prisje. Faleminderit shumë nga juve, ja edhe për fëmijet, ja kanë pak shkollën e të afër, se gjatë i ku ishim largë, shumë e lumë do jam. Faleminderit shumë. Wow, një surprizë shumë e madhe. Shumë faleminderit dadri Elvisit, dadri Sidritit dhe shqiptarëve kudo që janë. Zoti i ndihmoft. Jo, ka që të bukur. Jo. Duke si kur kam nisur një jetë të re, një jetë plot madhështi. Kur hëra në herë të parë, qava sepse u gëzova, isha unë ajo që hapi derën, u gëzova shumë, u lumturova. Më kështu e jeta në një lumëtori, si kur jam në botën e prallave. E më shumë më pëlqeu dhëma e mamit dhe e babit, sepse nuk ishin një të tillë. Më pëlqeu shumë krevati im, dhëma e fëmijëve, tavolina ku do mësojnë çdo gjë, dhe mbi të gjitha kuzhina, pasi dua të gatuaj. Kur herëdha këtu nuk e prisja kaq të bukur. Ju falenderoj të gjithëve shqiptarët kudo që janë dhe xhaxhit Elvisit. Është shumë e mirë. Po jam shumë e lumtur. Unë tani u gëzova shumë dhe ndjem shumë mirë. Më pëlqeu dhoma ime, dhoma e babi dhe salloni dhe lule. Faleminderit dhe Zoti ja u shpërbleft gjithë shqiptarëve.